Ju urojmë mirëseardhjen në javën e dytë edhe ditën e gjashtë të mësimit se si të ndajmë Krishtin me njerëzit që duam gjatë kësaj stine krishtlindjeje. Kjo është një kohë e veçantë, edhe ju keni një histori të veçantë. Edhe sot ne do të flasim se si të ndani historinë tuaj të veçantë me ata njerëz që ju i doni, por gjithashtu edhe se si të luteni për ta. Edhe kur ju i bashkoni këto të dyja, është diçka e fuqishme dhe Perëndia do ta përdor për të prekur jetën e tyre. Kështu le të fillojmë trajnimin ton me një herë. Unë ju kam folur këtë javë në lidhje me ndarjen e dëshmisë tuaj me të tjerët. Edhe unë jam i gëzuar, sepse unë e di se disa nga ju tashmë kanë filluar ta bëjnë këtë. Ju jeni duke folur me të tjerët. Edhe unë shpresoj që të jeni duke ndarë me miqtë tuaj edhe njerëzit që ju doni. Ata kanë nevojë të dëgjojnë atë që Perëndia ka bërë në jetën tuaj. Megjithatë, një nga gjërat që është e rëndësishme, që unë mendoj se duhet të kuptojmë, është se ne kemi nevojë të lutemi në lidhje me këtë. Jo thjesht tu flasim njerëzve, por vërtet të kalojmë kohë në lutje për njerëzit me të cilët po ndajmë, duke u lutur për veten tonë që Perëndia të na jap drejtimin me këtë të ndajmë, kur të ndajmë me ta, sepse kjo është një punë frymërore, kjo është puna e Perëndisë. Ne jemi duke folur për jetën e përjetshme. Ne jemi duke folur për ardhjen e njerëzve në njohjen e Perëndisë që krijoi gjithë universin. Ne jemi duke folur për jetë që do të ndryshojnë. Dëgjoni. Unë kisha një gjyshe që lutej vazhdimisht, unë kurrë nuk e njoha gjyshen time, por ajo lutej, unë jam i bindur se jam këtu, për shkak të lutjeve të gjyshes sime, ajo lutej për mua, edhe pse unë nuk kisha lindur ende, ajo lutej për brezat që do të vinin, edhe kur ne lutemi, ajo që kjo gjë bën, është se të çliron frymën e shenjtë të Perëndisë, për të përgatitur zemrat e njerëzve, edhe gjithashtu na jep guximin dhe kurajon, për të ndarë me ta. Biblia na thot tek Veprat kapitulli 4 vargu 31, dhe mbasi qenë lutur, vendi ku ishin mbledhur u drodh dhe të gjithë u mbushën me frymën e shenjtë dhe e shpallnin fjalën e Perëndisë me çiltërsi. Kur ajoja erdhi nga që ata u lutën. Tani pse për shkak të lutjes? Për një të krishterë, lutja nuk është një detyrë fetare. Lutja nuk është ndonjë lloj detyrimi dhe ju nuk duhet të luteni disa herë në ditë. Lutja është një komunikim i afërt dhe një bashkim me Perëndin. Ju flisni me Perëndin, për shkak se e njihni atë, ju e doni atë, ju e adhuroni atë, dhe ai i flet zemrës tuaj, dhe ju afroheni më shumë me të. Edhe Bibla thot se ai do të vi pran jush, edhe ju do të zbuloni dashurinë e tij. Për shkak të kësaj dashurie, ju filloni të luteni për njerëzit e tjerë, edhe për shkak të kësaj dashurie, ju do të gjeni guximin për të ndarë me njerëzit e tjerë. Kështu, lutja ka një rëndësi jetësore. Ne kemi folur për këtë një javë më parë, por unë thjesht doja t'ju kujtoja se ju duhet të luteni. Tani, ja se si luteni, ju lutuni që Perëndia të përgatis zemrat e njerëzve. Perëndia do të përgatis zemrat e tyre. Perëndia do t'i bëj ata gati, edhe ai do të bëj mrekulli në jetën e tyre. Ai do t'ju tregoj atyre, ata do të kenë ëndra, ata do të kenë vizione, ata do të shohin Jezusin për atë që ai është. Ju lutuni që Perëndia të bëj një punë, ju lutuni që Perëndia do të drejtojë njerëz në rrugën e tyre, të cilët do t'u tregojnë dashurinë e Jezusit, dhe pastaj ju mund të dini se ata do të jenë të përgatitur. Dhe ju lutuni që ju vet keni kurajon, edhe pastaj ju hidhni hapin. Ju hidhni atë hap dhe dilni në botë dhe ju ndani me njerëzit dashurinë e Jezus Krishtit. Ju lutuni, edhe ju ndani. Është një këngë e vjetër që thot, beso, edhe bindu. Nuk ka rrugë tjetër për të qeni lumtur në Jezusin, veç të besosh dhe të bindesh. Lutuni, dhe ndani. Besoni, dhe binduni. Dhe Perëndia do t'ju bekoj.